Jeni punëkërkues, jeni punëdhënës, me portalin e ri të punësimit ju mund të gjeni njëri tjetrin shumë thjesht. Klasifikimi i profesioneve bëhet sipas standardit ndërkombëtar ESCO. Hyr në puna.gov.al me të njëjtat kredenciale si në Albania. Plotëso dosjen tënde. Kërko vendin e punës që ju përshtatet duke filtruar sipas nevojës, pagën, profesionin, kozgjatjen e kontratës dhe qytetin. Nëse je punëdhënës, hyr në puna.gov.al nëpërmjet niptit dhe fjalkalimit. Plotëso dosjen e kompanisë apo institucionit. Filtro punëkërkuesit dhe përzgjidh menjëherë kandidatët. Tashmë ofrohen edhe mundësi për pjesëmarrje në programet e nxitjes së punësimit, mundësi për aplikime për trajnime profesionale dhe mundësi për kryerjen e praktikës profesionale. Puna.gov.al.